Këtë të shtunë Elbasani dhe Turbina do të përballen përsëri. Sipas kalendarit, Elbasani do të presë në fushën e tij ekipin Cerikas. Nisur nga pozicioni në renditje në grupin play-out, Turbina e Cerikut tashmë ka mbyllur përfundimisht ambicet në këtë kampionat kombëtar. Ajo nuk rrezikohet të zbresë nga kategoria. Për ekipin e Elbasanës kjo ndeshje do të jetë vendimtare pasi në rast se do të fitojë, do të ngjitet edhe 3 pikë më lart të duke bërë që të rrezikohet flamurtari. Federata Shqiptare e Futbollit një javë më parë me masa disiplinore i bëri që flamurtari të jetë me pikpyetje në kategorinë e parë në futboll. Kjo është edhe shpresa e fundit për ekipin e Elbasanas. Burime nga Futboll Klub Elbasani thonë se kjo ndeshje e cila do të luhet në fushën e tyre do të sjellë mjaft surprize dhe një nga ato do të jetë edhe fitoria. Nga ana tjetër, nga klubi Cerikës thuhet se ashtu sikurse në ndeshjen me ekipin Lushnjar javën e kaluar, në këtë ndeshje do të testojë edhe njëherë futbollistët e stolit dhe të rit. Gjasat janë që ekipi Cerikas ta nënvlerësoi ndeshjen, pasi ekipi Elbasanas rrezikon të bjerë nga kategoria.